Do të flasim tani këtu në studio me Skënder Krasniqin nga dhoma e tregtisë dhe industrisë në Kosovë. Zotëri Krasniqi, mirësevjen nga Kosova. Mirësevgjeta, faleminderit për ftesën. Është bërë e madhe, është bërë bujë, gjithandej po diskutohet që nesër nga ora 10 do të bllokohen hyrëdaljet në kryeqytet. E keni paraparë se si do të bëhet bllokimi? Po, është një vendim që është marrë pa dëshirën tonë, për së rezultati përpjekjeve të dështuara tona me qeverinë që të arrijmë një ide që të shtyhet ky vendim, po me qenë se ata nuk morën vendim dhe nuk u pajtuan dhe ishin që të filloj kjo, edhe zëreja nuk reagoi, atëherë ne u detyruam të vojmë këtë greu, të më thonë këtë blokadë 2 orëshe, me paralajmërim që mos të vazhdojmë pastaj me blokada tjera dhe veprime tjera gjatë javës sashme. Pra me automjete, me makina do të dilin në rrugë për ta bllokuar, edhe me njerëz kështu? Edhe makina do të jenë, do të jenë edhe njerëz që do të bllokohen këto 4 hyrje kryesore, natyrisht që do të ketë vijë, me qenë se është lajmëruar edhe policia, edhe do të ketë vijë për emergjenca, por do të ketë blokadë totale për makina, për qytetarë, për gjithë të tjerët. Cilat rrugë do të bllokohen? Po rrugë kryesore, hyrja nga dhe dalja për në Ferizaj Shkup, domethënë do të bllokohet te poshtë rrethit Flamurit, te rrethi tjetër i vogël, pastaj te rrethi i madh në hyrje nga Fushkosova dhe nga Mitrovica, edhe ato do të rryjë, edhe hyrja nga Podujeva do të bllokohet. Për 2 orë? Për 2 orë, vetëm 2 orë do të jetë, si një paralajmërim që mos të eskalojë në një nivel tjetër. Cila është kërkesa kryesore e biznesit në këtë rast? Për ata që mund të mos qenë të informuar për ngjarjen. Kërkesa kryesore është shtyrja e vendimit për rritjen e rrymes në 1260%, për shkak se ky vendim është 1260%. Për 200%. Për 200%, po, që mos të vijet e kjo, sepse është vendim shumë i shpejt, i pa njoftuar, pa planifikuar nga ana biznesit, se biznesi çdo vit, fillim vitit, nëntor dhe dorë, bën planifikimet për vitin e ardhshëm. Dhe nga këto planifikime nuk o para po që do të kemi rritje, sepse s'ka pas as njoftim nga ana ZRE-s, as paralajmërim. E dyta është nuk o kriju treg. Nuk o para përgatit tregu që bizneset që janë regjistruar në ZRE për shitje që shumë vite, nuk janë njoftu si do të ketë një vendim dhe të përgatitin ata që ata të sigurojnë treg energjetik, blejnë rrymë, dhe neve të na ofertojnë nga qeshori. Sepse këto kanë koste shumë të madhe për biznese blerja rrymës dhe ne kemi shumë kompani që janë licencu, ka pas paralajmërimi ma herë dhe shtyrje, dhe me qenë se ka pas paralajmërim e shtyrje, këto kompani e kanë pasivizu punën, sepse nuk kanë pas treg në shitje. E treta, nuk u liju dhe i qëtash bizneseve vendore, që të investojnë ma shumë në energjit për ripërqeshme, sidomos bizneset që kanë kapacitete për investu, sidomos po flasim kulme, ose shtëpi që t'ju blihet rryma, investimet kanë qenë deri tash të kufizuara në sasin që ata kanë shpenzu. Dhe në qoftë se ata kanë pas kapacitet të zonë 1 megawatt dhe kanë shpenzu 200 kilowatt, ata nuk kanë pas drejt me investu 1 megawatt, sepse ZRE-ja nuk ju ka ble rrymin atyne, po vetëm është bë shfrytëzimi i saj, kompenzimi, e në rast që në fund vitit, qoftë familjar, qoftë bizneset, kanë pas prodhim ma shumë se sa konsum, atëre kjo nuk ju ka kompenzu nga ana e Keskos, as nuk ka qenë vendimi ZRE-s, dhe ajo në fakt ka humb, që në praktik nuk ka humb, sepse është shfrytëzu nga Kesko, por që nuk është kompenzu as biznesit, as edhe qytetarit. Ndërkohë ka pas një takim nga ana e përfaqësuesve të bizneseve todave me kryeministrin dhe zyrtarët e qeverisë. U paralajmërua për këtë? Është takimi i radhës, kemi pas edhe takim më herët, i kemi njoftu dhe kemi kërku, por që nuk ka pas reagim nga ana e qeverisë. Pse nuk ka reagim? Sepse po mendojnë ata edhe kanë një arsye që nuk kanë qasje drejt për drejt, me qenë se ZRE-ja është e pavarur, por që nuk është ashtu për shkak se këta janë zgjedhur nga kjo qeveri, këta
të përzerdhit e ZRE-s janë zgjedhur nga Kuvendi i Kosovës, që ka qenë shumicë kjo qeveri që është ndërheqje, do të thonë nuk ka pas, pastaj edhe nuk ka pas vullnet, që thojmë të mjaftueshëm, të qeverisë që të merr vendime për subvencionime. Se sigur të kishë marrë vendim, siç ka marrë më herët, për rritje, për subvencionimin e qytetarëve 1800 kW, ka mujtë me marrë vendim edhe në këtë drejtim që mës me i pru bizneset në këtë gjendje që mund të ketë efekt jashtëzakonshëm, qoftë në rritjen e çmimeve që prapë do të goditen qytetarët, siç u goditen me këtë rritjen e parë të çmimeve të energjisë elektrike prej 16%, do të ketë rritje, por që më e keqja do të rrezikohen edhe bizneset në ekzistencën e tyre dhe do të rrezikohen edhe qytetarët sepse do të humbin vendet e punës. Këto biznese kanë rreth 150 që do të afektohen, kanë rreth 150.000 punësum. Do të thonë i bie gjysma e të punësumëve të Kosovës afektohen nga ky vendim i qeverisë, i ZRE-s. E pse nuk merret për bazë një kërkesë e tillë? Nuk e di. Dhe nëse afektohen, nëse rrezikohen 150.000 punëtorë, është shumë kjo. Është jashtëzakonisht shumë. A është dashur kur të intervenoj? Normalisht që ZRE-ja nuk do të duhej në asnjë mënyrë të merr një vendim kaq të shpejt. ZRE-ja është dashur me paralajmëru bizneset 1 vjet, 2 vjet përpara, me marr masa që në treg të ketë me shumë kompani se ka momentalisht, sepse për momentin i vetmi ofertues është prap Kesko. Vetëm se me çmime shumë atë larta se sa janë ekzistuese. Kush përfiton nga kjo situatë? Nëse humbin bizneset, kush përfiton? Askush, të gjithë humbin. Humb qeveria me rënien e të hyrave, humbin qytetarët me çmime më të larta, humbin vendet e punës që prap shteti nuk i garanton ata ose nuk i mbron qafse mesin pa punë, sepse në Kosovë momentalisht, edhe në qoftë se ti ke punu 20 vjet, 25 vjet nga 2002 që ne pagujmë tatime në të ardhura, dhe me thonë, në qoftë se mbeti pa punë, shteti nuk të mbron as t'i ditë. Shteti, qeveria, Kuvendi, kanë ditë mu kujdes për veti, është një vendim që në rast që një deputet mbeti pa punë, mas kalimit e mandatit edhe 1 vjet e merr pagën e njëjtë derisa ta akomodohet, është një vendim që edhe ministrat marrin edhe 1 vjet pagë, por nuk është një vendim i tillë nga ana e Kuvendit dhe qeverisë për punëtorët në rast që mesin pa punë. Dhe këta do të mesin rrugë dhe do të ketë një efekt jashtëzakonshëm shumë drejtime. Falimentimi i bizneseve është shumë i vështirë të rigjenerohet. A mund të falimentojnë bizneset nëse ju shtrejtohet rryma për 200%? Natyrisht që do të falimentojnë, do të ketë, po do të ketë edhe dalje nga tregu. Edhe do të ketë zvogëlim të vendet punës, sepse ajo kostet që nuk është e planifikuar nga ana biznese për këtë vit, atëherë duhet të kompenzohet disi me largim të punëtorëve, që prap do të dëmtohet biznesi, sepse do të ketë më pak fuqi prodhuese këtë drejtim. Edhe do të rrezikohet pastaj dalja në treg, se ne kemi gjatë këtyre viteve, 3-4 vite të fundit i kemi 3 miliard rritje në importit, që rezultat të mungesës e politikave për përkrajën e biznesit prodhues, dhe kemi rritje të eksportit të rreth 400 milion, që është, domethënë, një diferencë ekstreme madhe. Nuk kemi, gjatë këtyre 4 vite të qeverisë Kurti, nuk kemi rritje të rënje të importit, por kemi dyfishim pothuajse gati të importit dhe rritje shumë të vogël për dallim të eksportit produkteve tona. Çka nëse nuk merret për bazë kërkesa juaj dhe nuk merret parasysh as bllokada që do të ndodhë nesër? Ne, dhoma e tregtisë Kosovës bashkë me odën ekonomike dhe oda tjera, do të mbledhemi në rast se nuk bëhet dhe do të t'i njoftojmë për vendime tjera. Po do t'jenë vendime shumë më të ashpra se këto që... Qa mund t'jenë ato më të ashpra? Çfarë nuk kuptohet? Me blokad totale, me greve, me gjitha mundësit që do t'i shqyrtojmë bashkaresht me punëtor edhe biznese. Sepse, po e thonë prapë, efekti kryesor do t'jetë të punëtor, të punësur, edhe të qytetarë që do të afektohen nga këto çmime. Me qenë se që ka marrë për bazë deri me tani për në kërkesën tuaj qeveria në detyrë e as paralajmërimi për grevë, a do të thotë kjo që mbase
e ka neglizhuar për faktin se nuk ka pasur shumë zë kritik në Kosovë në vitet e fundit nga shoqëria civile, nga organizatat e ndryshme, nuk ka pas protesta, nuk ka pas reagime të mëdha dhe mbas shletën e kuptues edhe ke mund të kalojnë në heshtje pa bërë madhe? Ndoshta sepse thonë drejten duke marrë parasysh propozimet. Ka munguar edhe zëri kritik ka munguar pak, jo, ne gjithmonë kemi reaguar në kontinuitet, por ndoshta jo në nivelin që është reaguar më herët, për shkak se është ka pas protesta as për rrymë 3-4 vjet ka ndalë, më shumë ka pas gazetar se sa për shkak kur është drejtuar. E vërtet është, po është prit një mirë kuptim më i madh, sepse kjo qeveri ka premtuar shumë gjatë kohës që ka qenë në opozitë. Dhe është prit edhe nga ona biznesit, edhe nga ona qytetarëve që do të ketë një projekt më të mirë, një përkrahje më të madhe, një mirë kuptim më të mirë. Fatkeqësisht nuk ka ndodhur. Do të thonë ne, si dhomë e tregtisë, gjatë gjithë mandatit qeverisë Kurti nuk kemi mujt me realizu qoftë edhe një takim me kryeministrin tani në detyrë, edhe përkundër kërkesave tona. Gjithmonë e ka deleguar te ministri i caktuar, rreth përpjellje nuk ka pas kohë me na prit. Pa që një zona produktime jashtë vendit ndoshta. Tash nuk e di, po nuk është veprim i mirë që nuk ka ndodhur me kryeministrat e mëhershëm, spaku na kanë prit dhe kemi pas një bashkëpunim në nivelin më të mirë dhe kemi pas një përkrahje, jo nivelin asnjëherë të dëshiruar të bizneseve, sepse bizneset dhe qytetarë dhe investitorët e huaj kanë mundësi të jashtëzakonshme të rrisin investimin në Kosovë, po duhet krijojmë ofertë, duhet krijojmë një politika më të mira ekonomike, politika fiskale, do të thonë oferta, në mënyrë që të kemi rritjen e nevojshme që e kërkon ose e proklamojnë partitë politike kur janë në opozitë. Por po thoni që ekonomia në këto 4 vite ka qenë nuk ka qenë aty ku ka mujtë me konë, sepse kanë thënë edhe shumë njerëz para jush, por me qenë se po flasim pak më rrallë me ju. Po, ne jemi konë në një kohë të artë gjatë këtyre viteve, sepse me ardhjen e Covidit, edhe me destabilizimin e politikave ekonomike me Rusin, edhe me Kinën, është kriju mundësia shumë e madhe që bizneset që u tërheqin nga Rusia, edhe nga pa mundësia punës në Ukrainë, edhe nga Kina, t'i ofrojmë ne. Dhe shumë shtetet Ballkanit kanë kriju oferta të jashtëzakonshme që t'i tërheqin këto biznese në vendet e investitorët. Dhe ne kemi pas mundësi të jashtëzakonshme që të rrisim kapacitetet tona produse dhe investimet e huaja. E çfarë ka ndodhur në realitet? Asgjë. Për shkak se nuk ka kriju ofertë shteti, ne kemi kërkuar që të krijojmë ofertë reale, të krijohet zona me taksa zero, siç kanë kriju vendet e tjera, të krijohen politikat e mirë fiskale që të vëshehet mos ndërprehet pagesa në dogan, që të vëshehet të paguhet një inkasim, të edhe shumë politikat e tjera, qoftë në bujqësi, qoftë në minjera, qoftë në industri, në prodhim, por që fatkeqësisht këto nuk ka ndodhur. A dihet arsyeja? Arsyeja është... Me qenë se ju jeni gjithë ditën me ekonomistë, me biznese në kontakt, a dihet arsyeja? Arsyeja është mos bashkëpunimi. Ata kanë marrë nga tavolinat e tyre të nxehta, kanë marrë vendime dhe nuk i kanë marrë parasysh kërkesat tona. Edhe ne kanë dyshuar në juve, në noda, në institucione, në biznese, apo kështë? Nuk e dim. Ashtë krenetësia, ashtë politiria, ma heret Shkodran ka qenë gjatë kohës që kanë qenë këta në opozit, ka qenë i bashkëpunimi jashtëzakonshëm. Ka qenë edhe kërkesë e tyre që të marrë informacione ma shumë i gjenjen e bizneseve dhe... Ndërkohë që me ardhin e dytë, mas pauzës, mas ai qeverisë ne, ardhin e dytë u kriju një blokad, do shtë edhe për shkak komoditetit që e kriju në ata si rezultat i 51%, edhe mërëshin vendime dhe shumë shpesh të kanë thonë që nuk kem nevoj na me dhomën e tregtisë ose me OTA në përgjithësi, sepse ne i morim direkt informacionin nga bizneset. Nuk mund është me morë informacion, sepse ne jemi ata që akumulojmë kërkesat e bizneseve dhe këto i drejtojmë njërë të koncentruar dhe të organizuar. Dhe të ne i kanë gjdo parti politike, gjdo qeveri dhe i tash i kanë
informacionet fal, ato që ata paguajnë këshilltar me qindra mijëra euro, ne ju japim fal, sepse i morim nga bizneset. Mos atë Kurti si ka marrë asfal. Nuk i kanë marrë parasysh, fatkeqësisht nuk i kanë marrë mjaftueshëm. Do të gatisht falenderoj shumë që ke qenë sonte sot në spital. Faleminderit për juve. Por qeveria që deri me tani heshti për këto paknatësi të bizneseve i ka rindezur motorët në luftimin e njërit prej institucioneve themelore të drejtësisë në vend, që është prokuroria. Dhe kjo, vetëm pse një ditë më herët, ky organ e bastisi Ministrinë e Bujqësisë dhe e intervistoi kreun e saj, Fatën Pecin.